po në nevojshme pas provave që ne depozituam. Ishte një vendimarrje shkruar shumë kohë më përpara, e pa bazuar në ligj, e pa bazuar në prova, e pa bazuar në fakte, e bazuar vetëm në dëshirën politike të kryeministrit dhe në ambicien politike të gjyqtarit antar të bandave të Lushnjës, të akuzuar për lidhje të forta me bandat dhe me krimin në këtë vend, famkeq në lidhje me vendimet që ka dhënë për lirimin e bandave dhe famkeq edhe me vendimin e sotëm i cili i shërben drejt për drejt vetëm karrierës vetë pas gjyqësore për të hyrë rrugës politike me Partinë Socialiste dhe për të shërbyer verbërisht shokëve të vet të cilët e kanë dhënë. Ka disa shkelje të qarta të cilat e bënin që ky vendim të ishte në këtë konkluzion shumë kohë më përpara dhe më kryesore është që po ky gjyqtar në një çështje tjetër të mëparshme timen me një përfaqësues lokal të Partisë Socialiste është tërhequr për konflikt interesi, ndërkohë që kemi kërkuar 3 herë përjashtimin e tij dhe kanë qëndruar për të shërbyer verbërisht në kundërshtim me ligjin Partisë Socialiste dhe grupit të strukturuar kriminal. Pa diskutim që nuk ka mafia, nuk ka llum, nuk ka lutës, nuk ka qelbësira në këtë vend që asë më ndalin do të dhe ritheksoj dhe asë më izolojnë do të, është të qartë fare që kanë trequr në lumë dhe në një lutës të vogël këtu ku janë edhe ndjen komod për të kontroluar edhe disa prokurorë edhe gjyqtarin që kanë të partisë vetë, për të tentuar që të devjojnë të vërtetën edhe për të shërbyer mafias. Pa diskutim që jo vetëm nuk më trem, po më bën akoma jashtë modestisë, më bën të privilegjuar që jam unë që jam në një 50 procese gjyqësore me përfaqësues Partisë Socialiste, përfshirë edhe këtë edhe procesin e sotëm, më bën që të jem më motivuar, të jem edhe më fort dhe edhe më denoncues edhe me emra konkret edhe për rastin e këtij grupi strukturuar kriminal, të cilat do t'i bëj publike gjatë javës në vim dhe nuk më trem pas pak përveç se parashikimit që ishte i sakt që fjala e kryeministrit dhe përfaqësuesve të Partisë Socialiste për të intimiduar opozitën duke krijuar një farsë politike për ta kërcënuar se ky nuk është një kërcënim për Burgosin, është një kërcënim për karrierën politike të kujdo që denoncon, nuk ka asnjë diskutim që pjesë drejtësisë vjetër që janë këta dhe llumit në të cilën janë përfshirë dhe kanë mbetur në sistemin gjyqësor do të demontohen dhe çmontohen siç ka ndodhur me prokurorët dhe gjyqtarët më parë. Po së pari është apelimi dhe pa diskutim pasaj ndjekja hapasakpi në çdo instancë gjyqësore dhe në pa diskutim nëse vazhdohet me këtë situatë deri në gjykatën e Strasburgut që të zbulohet tërësisht e vërteta. E sigurt është që gjyqtari shok me Xhafajn edhe me bandat në këtë vend sot i ka bërë një shërbim jo vetëm Partisë Socialiste, po dhe bandave sepse me vendimin e sotëm pushohet dhe mbyllet çështja për trafik narkotikësh ndaj Agron Xhafajt dhe shpërdorimi detyrës ndaj Fatmir Xhafajt. Kështu që do kemi kohë për të folur për skandale të tjera. Faleminderit dhe gjithë mirat. Ishte Ervin Saljani.